إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أما بعد. Pasiç e falenderojm Allahun subhanahu wa taala dhe salavatet i dërgojmë mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij fisnik dhe besnik, dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë ndjekur, janë duke ndjekur dhe do ta ndjekin rrugën e tyre me mirësi deri në ditën e gjykimit. Vlezër sot, me lehen Allahu subhanahu wa taala do të flasim për një temë e cila temë është shumë e rëndësishme. Pra është temë e cila për jetën e besimtarit ka një vlerë të veçantë, dhe vlerën e saj do ta shohim mbas ta jetëve dhe haditheve të cilat do t'i lexojmë para jush. Pra Allahu subhanahu wa taala fillimisht duke na treguar se çfarë vlere kanë dietarët apo ata të cilët posedojnë dituri në krahasim me njerëzit të cilët nuk kanë dituri, thot yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wallahu bima ta'maluna khabir, thot Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra ata të cilët Allahu i ngrit, ata të cilët kanë besuar për jush, mirë po në gradat në alta i ngrit kanë ata personat të cilët kanë dituri. Pra personat të cilët mundohen që të marrin diturinë e shëriatit me qëllim që të dinë si ta adhurojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa ta'ala me një vend tjetër thot hel yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, a janë të barabart, pra në formë të pyqës, në pyjt neve, a janë të barabart ata të cilët din dhe ata të cilët nuk din? Vallaj nuk janë të barabart. Nuk kanë mundësi të jenë të barabart ata të cilët din dhe ata të cilët nuk din. Për kërta si, Allahu subhanahu wa ta'ala, kur flet për devoqëmërin, qka thot? Thot, inna akramakum inda Allahi et kakum. Pra, me të vërtet, më fisniku, më ingritur i tek Allahu, është ai cili është më i devotshëm. Pra është një pyetje, a ka mundësi njeriu të bëhet i devotshëm, të bëhet person i cili ka frikë, respekt Allahun subhanahu wa taala, nëse ai person nuk di se si ta adhuron Allahun? Pra devotshmëria, siç kanë thënë dietarët, është përfillja apo çuarja në vend urdhave të Allahut subhanahu wa taala dhe largimi nga ndalesat e tij. Kjo devotshmëri. Edhe këtë devotshmëri nuk mund njeriu të arrijë nëse nuk ka dituri. Prandaj, prej vlerës të madhe që Allahu subhanahu wa taala e përmend në parajete, diturinë e shohim që edhe vet ajeti i parë i cili ka zbritur është Ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Pra lexo por në emër të Zotit tënd. Nuk është vetëm lexo. Për fat keq disa musliman mendojnë që vetëm leximi është. Jo. Ajeti i parë nuk është lexo. Edhe gabim është thuhet që ajeti i parë ka zbritur vetëm lexo. Ajeti i parë ka zbritur lexo në emër të Zotit tënd. Pra leximin të cilën ta bëjmë në emër të Zotit, e jo ta bëjmë me një parpavit të keq apo jo për hir të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj nuk ka vetëm të lexohet, por të lexohet me emrin Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye, ne si muslimanë kemi patjetër si musliman, si umet islam i cili dallohet me lexim apo është dash dallohet me lexim, ashtu është edhe dallu gjeneratet e para, pra i dërguari sallallahu alaihi wasallam, një prej robëve të tij, të cilët e kanë pas e kanë zënë rob prej jo muslimanëve, çka ai atij të cilët i ja mëson shkrim lexim, pra 10 personave apo 5 personave, nëse u mëson shkrim leximin, ai ka qenë i lirë. Pra është liruar nga robëria vetëm që të mëson muslimanëve 10 muslimanëve shkrimin edhe leximin. Kjo është domethënë ajo rëndësi se çka i ka dhënë rëndësi shkollimit apo mësimit, dituris
i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, kur i dërguari sallallahu alaihi wasallam Ebi Dherin, kur ka dashur t'ia tregojë atij se çfarë vlere ka dituria, i ka thonë: "Ja Ebu Dher, të harxhosh kohë për të marrë diturinë në një degë të Islamit, ka thonë është më mirë për ty, pra një degë të Islamit ta mësosh, o Ebu Dher, më mirë është për ty sesa ti falish 1000 rekate namaz." Nafile, do më thonë është për qëllim namazi nafile. Për këtë arsye, i dërguari sallallahu alaihi wasallam, gjithmonë sahabët e tij, shokët e tij kanë thënë që të lexojnë dhe ata e kanë pasur si traditë asnjëherë atë që kanë lexuar, asnjëherë nuk e kanë të kaluar derisa kanë mësuar, domethënë edhe kanë praktikuar atë që kanë mësuar. Prandaj transmetohet se sahabët nuk e kanë mësuar ajetin e 10 në qoftë se ata nuk i kanë praktikuar 9 ajetet e para. Prandaj edhe çështja e diturisë dhe çështja e dietarëve, kur thonë dietarë dhe kur e përmendin qartë na tregojnë neve që duhet të jenë ata të cilët marrin dituri, mirë po edhe veprojnë mbas asaj diturie. Prandaj i dërguari sallallahu alaihi wasallam kur ka folur për diturinë, që kur ka dashur të vëbëj qartë njerëzve, pra atyre që kanë qenë prezent, kur ka dashur të vëbëj qartë se çfarë vlere ka dituria, ka thonë: "Ai i cili është i ditur dhe nga në dallim me atë që nuk është i ditur është sikur është shembulli me juve." Apo në hadith tjetër ka përmend, domethënë dallimi mes personit dietar dhe atij që i cili është normal vetëm adhuruesi Allahut, mirë po nuk ka dituri, është si shembulli i hanës me yje të tjerë. Ju dini shumë mirë që hana kur është në fkon 15 që i thonë te na, kjo hanë domethënë aq shumë dritë bën saqë ndoshta yjet për saj nuk mund t'i shohim. Kështu e ka pru shembullin i dërguari sallallahu alaihi wasallam që na tregon se dallimi një dietari edhe një që nuk din është domethënë sikurse ky shembull. Pastaj e dim që i dërguari sallallahu alaihi wasallam kur ka përmend dhe ka dashur të tregojë se çka është njeriu më i dashur tek Allahu, apo kur Allahu ja do khairin ndonjë personi, çka ka thonë? Me të vërtetë që Allahu ja do një personi, kur Allahu ja do një personi të khairin, çka ja mundson që ta kuptojë fen. Pra është kuptimi i fes. Ki kuptimi i fes, edhe kjo devotshmëri që përmendëm, nuk ka mundësi të vije pa dituri, pa mësim. Prandaj si këshillë e kësaj hutbje është që secili prej neve të mundohena ta bëjmë një pran program që ne ta mësojmë fen Allahu subhanahu wa taala. Pse? Sepse kjo devotshmëri, e cila është domethënë ajo që na afron tek Allahu dhe me të cilën ne dallohemi dhe mund të krenohena, pra ka ardhur në shariat në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk ka domethënë dallim mes arabit edhe atij që nuk është arab përveç se me takvallok. Prandaj, tek Allahu mund të shtyhena njoni me qetërin me takvallok, jo me qetërse. Jo jam filon fisit, jam filon nacionaliteti, jo. Ne tek Allahu nëse dona të garojna me dikon qeter, vetëm e se vetëm me takvallok. Prandaj, e ky takvallok nuk vjen pa dituri. Prandaj, elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të nabon prej atyre të cilët marin dituri, elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të nabon prej atyre të cilët e kuptojnë vlerën e diturisë dhe pastaj e marin ato. Bile prej sunetit për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që mos të lajthitim në marin diturisë, është mirë të bëhet duaja e një mirë njohën që e ka bo i dërguari sallallahu alaihi wasallam gjithë, ka thënë: "Allahumma arina al-haqqa haqqa wa zuqna tiba'a wa arina al-batila batila wa zuqna ijtinaba." Ka thënë: "O Zot, na mundëso që ta shohim të vërtetën si të vërtetë dhe na mundëso ta pasojmë ato. Dhe na mundëso gjithashtu ta shohim të kotën si të kotë dhe na mundëso të largohemi prej saj." Pra kjo është shumë e rëndësishme, se dënia nuk është në dorën tonë. Sot në këtë kohë ku jetojmë ne, ka çdo njerëj mund të del dhe të flet për Islam. Pra janë ato rrjete sociale të përhapura, secili ka drejt flet çka do. Mund të mbahet hoç, mund ta marrë një mantil dhe ta vendojë në kapuç dhe të pretendon se din diçka për fen, edhe mund njëri devion shkaku i ndëgjimit asaj. Prandaj sot dituria merret nga njerëzit që janë kompetent. Nuk lejohet sikurse shkenca të tjera, sikurse lëmi të tjera që nuk i marrin nga njerëzit të tjerë, nga persona të tjerë që nuk janë adekuat për atë punë, kështu njëjtë ne edhe fen do ta marrim nga njerëzit të cilët e kanë studiuar atë, të cilët e kanë marrë domethënë edhe nga burimi nga rjedh kjo fe. Për këtë arsye lutim Allahun që të na shton vlerën tonë, të na shton domethënë diturinë tonë, të na vetëdijson neve që të jenë të vetëdijshëm, që duhet paqëra të marrim dituri dhe nuk mundem të afrohen tek Allahu si ignorant, pra duhet paqëtar që këtë fen tonë ta mësojmë ashtu siç ka ardhur, siç ka zbritur në librat e tij. Akulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. E ma'bad, vlezër, pasi që e kuptuam në pjesën e partë të khutbes, që me dëvërtet dituria ka një vlerë të madhe tek Allahu subhanahu wa ta'ala, kështu që i dërguari sallallahu alaihi wasallam për ta kuptuar këtë përgjithësi edhe më shumë, ka thënë kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Të gjithë prej juve, gjithnjë prej juve pra e ka për qëllim prindet, jeni si bujq, jeni me përgjithësi. Edhe çdo bujk apo çdo përgjegjës do të përgjigjet për atë kopen që e rrum, pra është për qëllim për familjen e tij. Prandaj, sidomos ju që jetoni në këtë vend, në këto vende, e keni obligim nga që fëmijët e juaj të gjithë shkojnë për shkolla të shtetit në të cilat nuk mësohet islami. Prandaj, pasi që dim se në apër të shkolla nuk mësohet islami, e keni për detyrë si prind që t'ju aboni një orar fëmijëve tuaj që t'ja mësojnë islamin, t'ja mësojnë leximin e Kuranit, t'ja aboni një orar ditor, një orar javor edhe vjetor që të kërkoni diçka prej tyre. Pra, ju e keni atë përgjithësi dhe nuk e kanë ata. Ata jetojnë me një vend ku nuk është vend islam. Nuk është vend ku vetë shteti e cakton të mësohet islami prej klasës e pare deri në fakultet. Jo, ky vend është domethënë nuk është vend muslimanësh, prandaj ne duhet patjetër, pasi që e keni zgjedh apo e keni zgjedh që të jetoni nëpër këto vende, e keni obligim patjetër të i bëni kushte fëmijës tuaj që nesër kur del para Allahut subhanahu wa taala mos të ketë arsye se unë ti nuk më ke treguar apo nuk më ke dërguar në vërvendë ku mësohet islami. Për këtë arsye, duhet se cili prej jush ta ketë ta ndjenë këtë përgjithësi, fillimisht njerë edhe vetën ta këshillon për këtë çështje, pastaj edhe fëmijëve vetë t'i bon vende të ndryshme ku ai mund ta mëson fenë Allah dhe ku mund ta merë diturinë e dobishme. Për arsye se kjo fe nuk është ashtu e lendë si e kuptojnë disa. Është e lendë me një aspekt, mirëpo edhe nuk është aq e lendë nëse mendojna që këtë fe ta mësojmë vetëm me atë çka na ka treguar ndoshta gjysha ton kur i kemi qenë të vegjël. Prandaj, edhe ne shohim vetë faktin se dikush i prej jo muslimanëve, nëse ai pranon islamin, çfarë si bëhet, çfarë lloj muslimani bëhet ai dhe sa i fort bëhet ai shkaku i leximit të tij. Prandaj nuk mjafton neve që na ka mësuar disa duaja, si kena, kur kena qenë të vegjël, na ka mësuar ndoshta gjyshi disa duaja dhe me ato të mjaftona. Nuk mjafton kjo. Allahu subhanahu wa taala, mbas haditheve dhe ajeteve që i lexova, ju shumë mirë kuptuat vlerën e diturisë dhe se Allahu nxit, bile Allahu subhanahu wa taala në Kur'an nuk e ka nxit për diçka që ta lut i dërguari Allahun që ta shton vetëm se diturin. Ka thon Allahume kul rabbi zidni ilma. Ka thon thuaj, pra o Muhammed thuaj o Zot shtoma diturin. Pra asgjë tjetër nuk e ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala të dërguarin e tij që të kërkon t'ia shtojë diçka përveç se diturisë. Pse se dituria është e kundërta e ignorancës. Pra me diturin mjafton njeriu që ta kërkon diturin për ta ngrit xehlin ignorancën e tij që ka. E pastaj ajo diturija të mëson ty që edhe ta përhapish, edhe të va shpërndajsh edhe qirve. Për këtë arsye, dini që e kena obligim që të mësojmë, e kena obligim që t'i kthehena pra librave të cilat i kanë shkruar dietarët e mëdhej, që neve na kanë thjesuar ta kuptojmë islamin me qëllim që ta dim si ta adhurojmë Allahun subhanahu wa taala. Dietarët kur flasin dallimin e një personi i cili din dhe një personi i cili është musliman i mirë dhe bën ibadet shumë, kanë thonë se dobia e këtij muslimani i cili bën ibadet shumë është vetjake, është personale. Pra nuk te kalon përveç se vetes së tij. Ndërsa ai i cili merr dituri islame dhe ai i cili këtë dituri islame pastaj e shpërndan, dobia e këtij do të jetë ndoshta edhe pas vdekjes së tij. Pra dini shumë se i dërguari sallallahu alaihi wasallam për të vdekurin ka thonë që atë kur e përcjellin domethënë në varr pastaj pas vdekjes së tij normal që mbyllen defterat, mbyllen punët e veprave të mira përveç tre gjërave. Përveç ka thonë një sadakatul jariye, pra është një sadaka e cila sadaka ndoshta është dhënë në disa vende që edhe pas vdekjes së tij ajo ala merret dobi e saj. Pastaj ka thonë edhe ilmun yuntafa'u bihi, ka thonë edhe dituria prej secilës edhe pas vdekjes së tij njerëzit marrin dhe përfitojnë. Edhe treta është veladun salih. Pra është edhe një gjallë e ka edukuar një fëmijë të tij, pa marrë parasysh a është mashkull apo femër, a është gjallë apo vajzë, e ka edukuar mirë saqë ajo nuk e haron duat e saj asnjëherë prindin e vet. Pra këto tre raste janë kur njeriu edhe pas vdekjes i shkojnë sevape, se zakonisht njeriu me vdekjen e tij mbyllen defterat. Mirpo, këto tre raste janë kur atij ende i shkojnë sevape prej asaj punës që e kalon pas tij, pas
do me thonë për pasardhësve të ti. Për këtë arsye, lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na mundëson të kuptojmë vlerën e diturisë, të marim atë, të marim kherin e saj, të marim dobinë e diturisë dhe të largon nga sheri i diturisë e keqe. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që barë musliman të ulzon në rrugë të drejtë. Gjithashtu, lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që muslimant kudo që janë në botë, kudo që gjinden ato me vërshësi që i kanë ato, Allahu të va mundëson dhe sa ma shpejt me fitore t'i gëzon të vdektit e tyre Allahu t'i mëshiron dhe si shahidat i pranon. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Lezër, e dini shumë që sot pra është ditë e xumës dhe se në ditën e xumës dietarët kanë thonë apo Allahu subhanahu teala fillimisht fillon me veten e tij dhe thot inna allaha wa malaikatahu yusalluna alel nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Pra thot me vërtet që Allahu dhe melaqët dërgojnë salavatim i pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra sot ditë e xumës është mirë sot të dërgoni salavate se është ditë në të cilën salavatet kanë më shumë vlerë. Prandaj thonë edhe ne Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa naqimus salah. Allah.